Ndërkohë, Sokol, t'i rikthejmë edhe një fortunës së sotme në policinë e shtetit, cilat janë, si pas ligjit të ri të policisë së shtetit, temi edhe kriteret në përzgjedhjen e drejtorit të ri të përgjithshëm. Duhet përmendur në rtil që për erë të parë tashmë është një risi në policinë e shtetit, nuk do të ketë më për emrime për drejtuesit kryesor, thjesht emrime kapim një emër dhe e bëjmë drejtor. Qoftë rokada që ka ndodhur përgjatë gjithë këtyre viteve, me sa duket hapja e konkursit të gradave disa muaj më parë dhe dhënia mundësisë së shumë të rinjve që kanë shërbyer në policitë shtetit dhe që ka një karrierë të lavdishme, duhet të thënë, si të rinj, u jep mundësinë që të garojnë tashmë. Jo vetëm për drejtorët përgjithshëm, por pas disa javësh edhe për drejtorët në... Pra, me këtë ligj, drejtorët e qarqeve nuk do emërohen tashmë nga drejtori përgjithshëm? Do të ketë një gard të plot që do të jetë pothuajse e njëjta si ajo që do të jetë me drejtorin e përgjithshëm. Pra, nëse në rastin konkret, ditën e sotme është hapur gara për gjithë ata që janë të interesuar për të garuar për drejtorët përgjithshëm dhe është 7 ditë, e njëta procedurë pritet të ndiqet pas disa javësh për drejtorët e qarqeve. Megjithatë, ndryshimi ka të bëjë vetëm me një detaj, që për shembull drejtori i përgjithshëm nuk mund të kandidojë më pra për një post të tillë dhe praktikisht zoti Rumbullaku nuk është më pjesë e policisë së shtetit. Ndërsa drejtorët e qarqeve do të mund të kandidojnë. Për shembull, drejtori i policisë Tiranës zoti Vocaj mund të kandidojë sërish për të njëjtin vend dhe në varësi të kandidaturave pritet që të përzgjidhet edhe më i kuatuari. Sigurisht që në bazë të meritokracisë, në bazë të karrierës, në bazë të certifikatave dhe sigurisht dhe trajnimeve që kanë bërë jashtë vendit, pritet që të kualifikohen për të pikëzuar dhe për të përzgjedhur më të mirit. Okay. Njëta procedurë do të ndodhë si me drejtorin e përgjithshëm që do të jetë i pari, pak a shumë rreth datës 20 apo 25 shtator, do të kemi pra emrin e ri të kreut të policisë së shtetit, teksa në vijim, ndoshta në fillim të tetorit, do të hapet gara për gjithë drejtuesit e qarqeve dhe departamenteve. Pra, po u krijohet një hapësirë kohore drejtuesve në qarqe që të japin dorëheqjen dhe të dorëzojnë një farë forme atë detyrat që i kanë vazhdimësi. Faleminderit Sokol për gjitha këto informacione që na përcollën.